Bërala Shqip. Lisa në botën e çudirave. Një pasdite me diell, Lisa dhe motra e saj vendosën të shkonin në park. Ndërsa motra e saj ulte lexonte një libër, Lisa u mërzit duke e pritur atë. Ajo më premtoi se do të luante me mua. Por me sa duket, për të rriturit një libër pa figura është më interesant se loja. Bah! Unë kur nuk do të arrit të kuptoj të rriturit. A thua edhe unë kur të rritem nuk do kuptohem nga të tjerët? Oh mos, do bëhemi vonë. Një lepur që flet? Një orë gjepi? Sa, çudi. Po shkoj ta ndjek. Dhe pa u menduar dy herë se si mund të dilte, u hodh edhe ajo tek vrima ku u fut lepuri. Pa pritmas, nuk ishte më një vrim lepuri. Lisa e gjeti veten duke rënë në një pusë të thellë, tepër të çuditshëm. Nuk mbaro ka kur kjo vrim. Ose ky pusë është shumë i thellë, ose unë jam duke rënë shumë ngadalë. Tani mendoj se jam diku afër qendrës së tokës. Ah! Një grumbull bari. Çfarë fati? Ku kam përfunduar? Tani ajo ndodhej në një sallë të gjatë. Kishte kudo dyert të mbyllura. Ky është një vend shumë i çuditshëm. Dhe ku të ke shkuar lepuri bardh? Si mund të dal nga këtu? Çfarë ndodh nëse unë nuk arri të dal nga këtu? E friksuar, ajo eci përpara dhe pa një tryezë me tri këmb prej qelqi. Aty gjendej një çelës i vogël i artë. Pa humbur kohë, Lisa hapi derën e vogël me ndihmën e çelësit të vogël. Ajo ul në gjunjë për të parë se çfarë kishte në anën tjetër. Dhe, oh, çfarë kënaqësie ishte ta shikoje. Wow, ky është kofshi më i bukur që kam parë ndonjëherë. Oh, uroj që të mund të arrezoj këtë derë të vogël. Por ajo nuk mundi. E zhgënjur, u kthye për tek tavolina. Atje, ajo pa një shishe. Oh, po nuk e pash këtë shishe këtu më parë. Çfarë mund të bëj kjo? Dhe ajo e piu me një herë. Dhe ndërsa e pinte, ajo filloi të tkurrej. Ishte një ndjesi kurioze për Lisën. Ishte zvogluar aq shumë sa që duhej një mikroskop për ta parë. Oh, sa jam zvogluar, mund të shihem vetëm me mikroskop. Tani po, pa tjetër që mund të hyj tek ajo derë. Por ajo e kuptoi me një herë se... Mos... Chelsea! Po, përse erdha të ky vend? Në atë çast, Lisa vuri re një kuti të vogël poshtë tavolinës. Çfarë është ajo? Dhe o, çfarë pune që bëri. Sepse Lisa filloi që të rritej, e të rritej, e të rritej, e të rritej. Ajo ishte aq e gjatë sa nuk mund të shihte as këmbët e saj. Aq sa koka e saj goditi çatin. Oh, mos! Tani Lisa mund të merrte Chelsea-n, por ishte shumë e madhe për të kaluar nëpër derën e vogël. Ajo ul dhe zuri të qante, e të qante pa pushim. Lotet e saj kishin filluar të përmbyllin dyshemen, kur pa pritur... Oh, dukesha, ajo do i natoset vërtet shumë nëse unë e le të pres! Oh, zoti lepur, të lutem e unë të më... Sa i vrasht! Qfar të mire i bën lepuri që flet dukeshës, nësa i nuk mund të vërej një vajzë shumë të madhe, e cila është ulur këtu? Oh, këtu është kaq nxehtë. Pes veten, çfarë po bën këmbët e mia tani që nuk mund t'i shoh? Shpres
besoj se ato mësojnë të mbajnë veten pastër pa ndihmën time. Zot! Liza kishte veshur dorezën e bardh. Si ishte mundur që më rrinë fiks për dorën time? Oh! Po si u bëra kaq e vogël? Është Erashka! Erashka më zvogloi mua. Unë jam kaq e vogël tani. Kaq ishte kjo? U i kripur? Mund të më thoti kur se si përfundova në det? Por nuk zjati shumë dhe Liza e kuptoi që ata ishin në të vërtet lotët e saj. Pa pritmas, një valë e madhe e nxori Lizën nga dera. Shpresoj të thahem shpejt, nuk do doja të merrej një të ftohur. Çfarë je duke bërë ti këtu? Shko në shtëpi edhe më merr një palë dorashka edhe Erashkën. Në shtëpi? Çfarë shtëpie? Shtëpinë time! Ja, atje! Shko tani! Liza ishte aq e hutuar dhe e friksuar, sa që thjesht filloi të ecte drejt shtëpisë së lepurit pa bërë asnjë pyetje. Ai duhet të më ketë ngatruar me shërbëtoren e tij, mendoi ajo. Ajo hyri në një dhomë të vogël dhe të pastër. Pastaj në tryezë ishte Erashka, një palë dorashka, si dhe një shishe e vogël. Jam e sigurt se diçka interesante do të më ndodhë sa herë që ha apo pi. Pa të shoh se çfarë bën kjo shishe, u mërzita duke që një krijes kaq e vogël. Koka e saj preku tavanin. Kam gecur. Në ato momente, erdhi lepuri. Dora ime. Liza nuk ndiej as pak rehat. Donte ta shtrinte dorën jashtë, por... Një dorë po ndeli jashtë nga dritarja shtëpisë time. Po, një gjigant. Një gjigant për shtëpinë time. Dim. Kafshët u mblodhën shpejt. Më i vogli, Hardhusa Bill, hyri në shtëpi përmes oxhakut. Liza arriti të fusë këmbën e saj në oxhak dhe... Lepurit i erdhi një ide, e cila mundem të them se nuk ishte dashje zgjuar. Au! Oh, kek! Mund të më zvogloj sërish. Dhe kjo është ajo që bëri. Sa po u bë mjaftueshëm e vogël, Liza vrapoi dhe doli jashtë shtëpisë. Ajo u largua nga të gjithë kafshët dhe u fshe në pyll. Gjëja parë që duhet të bëj është të rritem në masën time normale. Unë të ndihmoj. Kjo jo se për masat e tua janë për të turpëruar, jo, moj vajz. Ja, shikon mua, ja. Naturisht. Se kisha për ofendim, je një krijes shumë e bukur. Po sigurisht, moj vajz, naturisht që jam. Nga njëra anë të bën më të gjatë, ndërsa nga ana tjetër të bën ty më të shkurtër. Anën tjetër të kujt? E kërpudhës, naturisht. Tani pyetja vërtet ishte të kuptoheshin anët e një gjëje aq të rrumbullakët sa kërpudha. Liza më në fund këputi copa nga të dyja anët. Ajo kafshoi pak nga dora e djathtë dhe qafa e saj rritej e rritej. Tashmë dukej pothuajse si një bim bizeleje. Ajo menjëherë kafshoi një copës nga dora e majtë dhe tani ajo dukej më e vogël se më parë. E lodhur, ajo hante nga të dyja copat e kërpudhave, duke marrë një kafshat nga secila. Herë bëhej shtat lart dhe herë më e shkurtër. Dhe më në fund, Liza arriti në lartësinë e saj të zakonshme. Gjysma e planit tim u realizua. Sa ditë e rëmujshme sot. Unë duhet t'i mbaj këto copa kërpudha me vete në rast se kam nevojë për to përsëri.
Edhe pse ishte pak i çuditshëm, por më duhet ta falenderoj atë femje. Ah, nuk di se çfarë të them për të. Kush nuk është i çuditshëm këtu e dashur? Oh, ç'kemi? Mund t'ju pyes, kështu i zbarni dhe më gjatë gjithë kohës? E po, normale që po. Unë jam Acja Çakshiu. Nuk e kuptoj fare çfarë ka normale këtu, po... Më thuaj, a e ke takuar Mad Hatterin dhe March Hare? Mad Hatter dhe March Hare? Jo, nuk i kam takuar. Oh, të duhet pa tjetër. Ata të dy janë të çmendur, ashtu si unë dhe ti. Hej, unë nuk jam e çmendur. Oh, jeti, Me këto fjalë, Macja u shtuk, duke lënë vetëm buzëqeshjen e saj pas. Lizës ju duk mjaft e çuditshme, por ajo vazhdoi të ecë përpara, kurioze në lidhje me mrekullinë që ajo kishte marrë me veten e saj. Ndërsa ajo ecte, shkoi pranë March Hare-it dhe hetërit të çmendur. Ata kishin çaj në tavolinë poshtë pemës. Kishte edhe një mjush me syre, i cili ishte në gjumë, dhe dy të tjerët po i mbanin brylat e tyre mbi ta. Ky veprim s'është as pak i bukur, por mbase mjushi nuk e ka problem gjerëse i po fle për 7 paqet. S'ka vende, s'ka vende! Por është një tavolinë e madhe, ju keni mjaft hapësirë. Ti duhet të presësh flokët. Ju jeni kaq i pasjellshëm. Po më thuaj, pse ndodhet një korp si një tavolinë shkrimi? Nuk e di. Ja, pra pse të thash të mos ulesh këtu? Vetëm sepse nuk mund të zgjidh misterin tënd? Mirë, unë do të largohem. Por së pari, më thoni përgjigjen. E ku do të jun? Unë nuk e kam idenë fare. Asu nuk e di. Kjo është ftesa çajit më koti që kam qenë ndonjëherë. Duke esur për para, Liza gjeti një desh tjetër në një pemë. Kurioze si gjithmonë, ajo hyri. Edhe një herë, ajo i gjeti veten në sallën e gjatë. Kishte dyer të vogla dhe një tavolinë të vogël xhami. Këtë herë do të di si ta bëj. Ajo mori çelsin e vogël të art dhe hapi një derë. Ishte përsëri një kopësht i bukur. Ajo i nxori këpudhat nga xhepi dhe i kafshoi derisa ajo u bë një pllëmbë gjatë. Ajo doli përmes derës së vogël. Në kopësht ishin të gjitha llojet e luleve të bukura dhe shkurreve, ndërsa si kopshtar ishin disa letra. Ç'është më e habitshme është se ata po pikturonin trëndafilat e bardhë në të kuqe. A mund t'ju pyes, ju lutem, pse po i lyeni këto trëndafila? Mbretëresha na urdhëroi të mbillim trëndafila të kuq, por ne gabimisht i mbollëm ato të bardha. Nëse mbretëresha e zbulon, të gjithë na priten kokat. Shhh, mbretëresha është këtu. Kush është ajo? Unë quhem Liza, lartësia juaj. Po ata, kush janë? E nga të dhjumë? Në atë qast, mbretëresha nga inati u bë e kuqe. Prit jeni kokën! Oh, por ajo është thjesht një fëmijë. Unë po të fal. Le të hapet gjyqi. Çfarë gjyqi? Dikush pove një copë tartë nga kuzhina mbretëreshës. Ne dyshojmë se ishte çeku i zemrave. Trupa e juris për gjyqin përfshinte disa zogj dhe kafsh. Të gjithë po shkruanin me ngutë shënimet. Të lexohet akuza tani! Mbretëresha e zemrave bëri disa tarta dhe të gjitha në një ditë vere. Dhe xheku i zemrave i voli ato tarta dhe i nxori larg prej tij. Shumë mirë! Firas dëshmitarin e parë! Dëshmitari i parë ishte hetëri. A i erdi me një çaj në një rëndor dhe një pjesë të bukës me gjalp në tjetrën.
Ishte shumë i nervozuar, prandaj dhe nuk arrinte të fliste qartë. Thjesht rrinte dhe hutohej. Tiz, ti të flasësh e spak! Mund të shkosh! Thras dëshmitarin tjetër! Dëshmitari tjetër ishte vet Liza, por diçka kishte ndryshuar tek ajo. Kur u ngrit, ajo vuri re se ishte rritur shumë më tepër. Ajo i rrëzoi të gjitha kafshët që kishin ardhur për të parë gjykimin. Mbretëresha u acarua. Prit jeni kokën! Tani, Lizës i kishte humbur durimi. Oh, e kush po ju pyet ju? Një gjë përsëriti gjithkohon. Ju jeni thjesht një pako me letra. Pas këtyre fjalve, letrat u ngritën në ajër. Ato erdhen fluturim thimbi Lizën. Ajo bërtiti, pak nga frika dhe pak nga zemërimi. Ajo u përposh për t'i rrahur ato. Kur befas... Largo! Gjefe! Ku janë letrat? Po mbretëresha? Oh! Ishte një ëndër? Oh! Sa ëndër e bukur! Po shkoj t'ja tregoj motrës time. Oh, çfarë ëndre që ishte. Apo nuk ishte.